Ka ndodhur një ngjarje në zonën tuaj. Jeni dëshmitar në një aksident rrugor apo situatë të rëndë. Evidentoni rast pitmarrje. Zotëroni foto dhe video interesante. I raportoni ato në TV Sot7 në seksionin e posaçëm Raporto, në websajtin zyrtar sot7.al ose në numrin celular 067 27 37 47 7 në Viber ose WhatsApp. Gjithashtu, në websajtin sot7.al ju mund të informojni mbi lajmet më të fundit lokale, rajonale dhe më gjerë. Kjo është e thjeshtë dhe mund të realizohet nga telefoni, tableti apo kompjuteri juaj. Sot7, fjala juaj, fuqia jonë.